Kapitulli i 3. Të njohësh dhe të njihesh. Për çfarë jemi krijuar? Për të njohur Perëndin. Çfarë synimi duhet që t'i caktojmë vetes në këtë jetë, që të njohim Perëndin? Çfarë është jeta e përjetshme që na jep Jezusi? Njohja e Perëndisë. Dhe kjo është jeta e përjetshme, të njohin ty, të vetmin Perëndi të vërtet, dhe Jezu Krishtin që ti ke dërguar. Gjoni 17 vargu 3. Cila është gjëja më e mirë në jetë, e cila na sjell më tepër gëzim, e më tepër ëndje dhe kënaqësi se çdo gjë tjetër? Njohja e Perëndisë. Kështu thot Zoti: I urti të mos të lavdërohet me urtësinë e tij, njeriu i fortë të mos lavdërohet me forcën e tij, i pasuri të mos lavdërohet me pasurinë e tij, por kush lavdërohet, të lavdërohet me këtë, të ketë gjykim dhe të më njohë mua. Jeremia kapitulli 9 vargjet 23 dhe 24. Cila nga gjendjet në të cilën Perëndia e sheh njeriun i jep Perëndisë më tepër kënaqësi? Njohja e tij, sepse unë dëshiroj mëshirë dhe jo flijime, dhe njohjen e Perëndisë më shumë se holokaustet, thot Perëndia. Osea kapitulli 6 vargu 6. Në këto pak fjali kemi thënë shumë gjëra. Ideja kryesore për të cilën po flasim duhet t'ia ngrohë zemrën çdo të krishteri, edhe pse personi që ka thjesht një fe normale nuk do të preket fare prej kësaj. Pikërisht nga ky fakt mund ta dallojmë që ai person nuk ka lindur sërish. Ajo që kemi thënë na siguron themelin, formën dhe synimin për jetën tonë, por gjithashtu edhe parimin e përparësive dhe një shkallë vlerash. Sa po të bëhemi të vetëdijshëm që puna kryesore për të cilën jeni këtu është që të njihni Perëndin, shumica e problemeve të jetës marrin zgjidhje automatikisht. Bota sot është e mbushur plot me njerëz që vuajnë nga sëmundja ligështuese, të cilën Albert Camus e përshkroi si absurdizëm. Jeta është një shaka pa krip, si dhe ankesa të cilën mund ta quajmë ethet Marie Antoinette, duke qenë se ajo e gjeti frazën që e përshkruan: asgjë nuk ka shije. Çrregullime të tilla pllakosin gjithë jetën. Gjithçka bëhet një herësh problem dhe mërzitje, sepse asgjë nuk duket se ja vlen. Mirëpo krimbat brejtës absurdist dhe ethet e Antonetës janë sëmundje nga të cilat për shkak të natyrës së gjërave të krishterët kanë imunitet, me përjashtim të yshtjeve të rralla të marrëzisë kur fuqia e tundimit i shtrembëron mendjet e tyre. Por fal mëshirës së Perëndisë, këto yshtje nuk zgjatin. Çfarë bën jetën me vlerë është të pasurit e një objektivi mjaft të madh, diçka që na e mbërthen imagjinatën dhe na rrëmben besnikrinë. Këtë i krishteri e ka siç nuk e ka askush tjetër, sepse a mund të ketë ndonjë synim më të lartë, më madhështor dhe më tërheqës se sa të njohësh Perëndin? Megjithatë, nga një pikpamje tjetër ende nuk kemi thënë shumë. Kur flasim për njohjen e Perëndisë, jemi duke përdorur një formulë verbale, dhe formulat janë si puna e çeqeve. Ato nuk kanë asnjë dobi derisa të dimë se si t'i thyejmë. Për çfarë po flasim kur përdorim frazën njohja e Perëndisë? Mos e kemi fjalën për ndonjë emocion të veçantë? Apo flasim për drithërimat që na përshkojnë shtyllën kurrizore? Mos po flasim për një ndjenjë të pakapshme? A i kemi fjalën për ngazëllimin dhe emocionet e forta si ato që kërkojnë përdoruesit e drogës? Apo mos vallë njohja e Perëndisë është një lloj i veçantë përjetimi intelektual? A dëgjojmë ndonjë zë? A shohim ndonjë vizion? Mos vallë na vërshojnë mendime të çuditshme në mendje? Apo çfarë? Këto çështje duhen diskutuar, sidomos për faktin që sipas shkrimit, kjo është një zonë në të cilën është e lehtë të mashtrohesh dhe të mendosh se e njeh Perëndin, kur në realitet nuk e njeh atë. Prandaj, ne shtrojmë pyetjen: çfarë lloj veprimtarie ose ndodhie mund të themi se përshkruan siç duhet njohjen e Perëndisë? Çfarë përfshin njohja e Perëndisë? Si fillim, është e qartë se njohja e Perëndisë është domosdoshmërisht një punë ndërlikuar se njohja e një personi tjetër është sikurse njohja e fëmijët tim, është punë më ndërlikuar se njohja e një shtëpie, e një libri ose e një gjuhe. Sa më ndërlikuar të jetë tema, aq më ndërlikuar bëhet njohja e saj. Njohja e diçkaje abstrakte, si puna e një gjuhe, arrihet duke mësuar. Njohja e një sendi jo frymor, si puna e malit Ben Nevis ose e muzeut britanik, vjen përmes inspektimit dhe eksplorimit. Këto veprimtari, edhe pse janë kërkuese sa i përket përpjekjes së vazhdueshme,
janë relativisht të lehta për t'u përshkruar, por kur merremi me gjallësa, njohja e tyre bëhet shumë më tepër e ndërlikuar. Nuk mund ta njohësh një gjallësë derisa të kesh njohur jo vetëm historinë e saj të shkuar, por edhe si ka gjasa që të reagojë dhe të sillet në rrethana të caktuara. Dikush që thotë, e njoh këtë kal, normalisht nënkupton jo vetëm e kam parë edhe më herët, edhe pse nga mënyra se si i përdorim fjalët, ai mund të jetë duke nënkuptuar vetëm kaq. Megjithatë, ka më tepër gjasa që ai po thotë, e di se si sillet dhe mund të them se si ta trajtosh. Një njohje e tillë vjen vetëm përmes një shoqërimi të mëparshëm me kalin, duke e parë atë në veprim dhe duke u përpjekur që të merresh vetë me të. Në rastin e qenieve njerëzore, gjërat ndërlikohen edhe më tepër nga fakti që ndryshe nga kuajt, njerëzit mbajnë të fshehta. Ata nuk u tregojnë të gjithëve gjithçka që kanë në zemër. Disa ditë mjaftojnë për ta njohur një kal, aq sa mund ta njihni, por ju mund të kaloni muaj dhe vite duke bërë gjëra të ndryshme në shoqëri me një person tjetër dhe në fund të asaj kohe, t'ju duhet të thoni, nuk e njoh me të vërtetë. Ne pranojmë se ka shkallë të ndryshme të njohjes son për njerëzit e tjerë. Ne themi se i njohim mirë, jo shumë mirë, thjesht t'u japim dorën, i njohim nga afër, ose i njohim me rrënjë e me dhëmballë. Në varësi të faktit se sa shumë apo sa pak, ata kanë qenë të hapur me ne. Prandaj cilësia dhe gjërësia e njohjes son për njerëzit e tjerë varet më shumë nga ata se sa nga ne. Njohja e tyre nga ana jon është më tepër rezultati drejt për drejt i faktit që ata na lejojnë t'i njohim, se sa i përpjekjes son për t'i njohur ata. Kur takohemi, pjesa jonë është që t'u kushtojmë vëmendjen dhe interesin ton, t'u tregojmë atyre dashamirësi dhe nga ana jon ta hapim veten miqësisht. Megjithatë, nga ajo pikpamje, janë ata dhe jo ne që vendosin nëse do t'i njohim apo jo. Tani, imagjinoni që do të prezantohemi me dikë për të cilin ndihemi se është mbi ne, si në rang, në aftësi intelektuale, në aftësitë profesionale, në shenjtëri personale ose në ndonjë aspekt tjetër. Sa më të vetëdijshëm që të jemi për inferioritetin ton, aq më tepër do të ndjejmë se pjesa jon është thjesht që t'i qasemi me respekt këtij personi dhe lejojmë atë që të marrë iniciativën në bisedë. Mendoni sikur do të takoni mbretëreshën e Anglisë ose presidentin e Shteteve të Bashkuara. Na pëlqen që ta njohim këtë person me status kaq të lartë, mirë po e kuptojmë plotësisht që kjo i takon atij personi që ta vendos, dhe jo neve. Nëse ai thjesht na ofron formalitete mirësjelljeje, mund të zhgënjehemi, por nuk ndihemi se mund të ankohemi. Në fund të fundit, nuk kishim asnjë të drejtë për të pasur miqësi me të. Mirë po nëse ai person menjëherë na beson duke na e hapur zemrën dhe na tregon me sinqeritet se çfarë mendon në lidhje me çështjet që na shqetësojnë të gjithëve, nëse vazhdon dhe na fton që të bashkohemi me të në nismat e veçanta që ai ka planifikuar dhe na kërkon që të jemi vazhdimisht të disponueshëm për këtë lloj bashkëpunimi kurdoherë që ai të ketë nevojë për ne, atëherë do të ndihemi jashtëzakonisht të privilegjuar dhe kjo do të sjellë një ndryshim shumë të madh në pikpamjen tonë të përgjithshme. Nëse jeta dukej e parëndësishme dhe mërzitshme deri këtu, nuk do të na duket më e tillë, tani që ky burr me pushtet na ka përfshirë edhe ne mes asistentëve të tij personal. Kjo është diçka për të cilën ia vlen t'u shkruani letër njerëzve të familjes, diçka së cilës ia vlen t'i kushtoni jetën. Me kaq sa kemi thënë deri tani, e gjithë kjo shërben si një ilustrim për atë se çfarë do të thotë të njohësh Perëndin. Me të drejtë thot Perëndia përmes Jeremias, por kush lavdërohet, të lavdërohet me këtë, në këtë gjykim dhe të më njoh mua. Jeremia kapitulli 9 vargu 24. Sepse njohja e Perëndis është një marrëdhënie e cila ka për qëllim që ta ngazëllojë zemrën e personit. Ajo që ndodh është që krijuesi i gjithë pushtetshëm, Zoti i ushtrive, Perëndia madhështor përpara të cilit kombet janë si një pikë uji në një kovë, vjen tek ju dhe fillon t'ju flas përmes fjalëve dhe të vërtetave të shkrimit të shenjtë. Ndoshta jeni njohur me Biblën dhe të vërtetën e krishterë për shumë vite, dhe ato nuk kanë pasur shumë rëndësi për ju. Mirë po një ditë, ballafaqoheni me faktin që Perëndia në fakt po ju flet juve, përmes mesazhit biblik. Ndërsa e dëgjoni atë që Perëndia po ju thot, ju përjetoni një përulje të thellë, sepse Perëndia ju flet për mëkatin tuaj, për fajin, për dobësinë, për verbërinë,
për marrëzinë tuaj dhe ju bind që ta gjykoni veten si të pashpresë dhe të pafuqishëm dhe pastaj të përgjëroheni për falje. Mirë po kjo nuk është e gjitha. Ndërsa dëgjoni, nisni të kuptoni që Perëndia në fakt po ju hap zemrën e tij, po ju bën miq dhe po ju përfshin si kolegun e tij. Siç tha Barth, partner beslidhjeje, kjo është diçka tronditse, ama është e vërtet. Marrëdhënia në të cilën qeniet mëkatare njerëzore e njohin Perëndin, është një marrëdhënie në të cilën Perëndia, nëse mund ta themi kështu, i bën ata pjesë të stafit të tij, që tani e tutje të jenë bashkëpunëtorët e tij. Shih 1 Korintasve kapitulli 3 vargu 9. Dhe miq personal. Veprimi i Perëndis kur e mori Jozefin nga burgu dhe e bëri kryeministrin e faraonit, shërben si një tablo e asaj që ai bën për çdo të krishterë. Nga një i burgosur i Satanit, zbuloni që jeni transferuar në një pozitë të besuar në shërbim të Perëndis, kështu jeta transformohet në një çast. Të qenët skllav është çështje turpi ose krenarie, varet nga fakti se shërbëtori kujt jeni. Shumë e kanë shpallur se sa fort krenar janë ndier kur i kanë shërbyer personalisht Sir Winston Churchill gjatë luftës së dytë botërore. Sa më tepër arsye duhet të kemi për krenari dhe për mburje kur e njohim dhe i shërbejmë Zotit të qiellit dhe të tokës. Prandaj, çfarë përfshin veprimtaria e njohjes së Perëndis? Duke i mbajtur bashkë të gjitha elementet që përfshihen në këtë marrëdhënie, siç e kemi skicuar deri tani, duhet të themi që njohja e Perëndis përfshin së pari dëgjimin e fjalës së Perëndis dhe pranimin e saj ndërkohë që na interpretohet nga fryma e shenjtë, duke e zbatuar në jetën tonë. Së dyti, qëndron në dallimin e natyrës dhe karakterit të Perëndis, sikurse na zbulojnë fjala dhe veprat e tij. Së treti, në pranimin e ftesave të tij dhe të bërët e asaj që ai na urdhëron. Së katërti, në njohjen dhe ngazëllimin në dashurinë që ai ju ka treguar duke ju afruar dhe duke ju tërhequr në përbashkësinë e tij hyjnore. Njohja e Jezusit. Bibla i ilustron këto ide bazë duke përdorur tablo dhe analogji. Ajo na thot që ne e njohim Perëndin ashtu si një bir njeh të atin, si një bashkëshorte njeh bashkëshortin e saj, si një nënshtetas njeh mbretin e tij dhe sikurse një dele e njeh bariun e vet. Këto janë 4 analogjit kryesore që përdoren. Të katërta këto analogji na tregojnë për një marrëdhënie në të cilën njohësi sheh lart drejt atij që njihet, dhe ky i fundit mban përgjegjësi për mirëqenien e të parit. Kjo është pjesë e konceptit biblik të njohjes së Perëndis, dhe ata që e njohin atë, domethënë ata të cilët ai lejon që ta njohin, përjetojnë dashurinë dhe kujdesin e tij. Për këtë do të themi më tepër pas pak. Pastaj Bibla shton edhe një pikë të mëtejshme që ne e njohim Perëndin në këtë mënyrë vetëm përmes njohjes së Jezu Krishtit, i cili është vetë Perëndia i manifestuar në mish. Ka kaq kohë që unë jam me ju dhe ti nuk më ke njohur, o Filip? Kush më ka parë mua, ka parë Atin. Askush nuk vjen tek Ati përveç se nëpërmjet meje. Gjoni 14 vargu 9. Prandaj është e rëndësishme që të jemi të qartë në mendjen tonë për faktin se çfarë do të thotë njohja e Jezu Krishtit. Për dishepujt e tij të parë, njohja e Jezusit mund të krahasohet drejt për drejt me njohjen e burrit me pushtet në ilustrimin tonë. Dishepujt ishin Galileas të zakonshëm, që nuk ishin asgjë të veçantë që të tërhiqnin interesimin e Jezusit. Mirë po Jezusi, mësuesi që foli me autoritet, profeti që ishte më tepër se një profet, zotëria që ngjalli gjithnjë e më tepër mahnitje dhe devotshmëri tek ata, derisa nuk kishte se si të mos e pranonin atë si perëndin e tyre, ai i gjeti, ai i thiri pranë vetes, u besoi atyre më të fshehtat e zemrës së tij dhe i rekrutoi ata si agjentët e tij për t'i deklaruar botës mbretërinë e Perëndisë. Dhe ai caktoi 12 që të rrinin me të dhe t'i dërgonte të predikojnë. Marku 3, vargu 14. Ata e njohën atë, që i kishte zgjedhur ata dhe i kishte quajtur miq, si Krishti, biri i Perëndisë së gjallë. Mateo kapitulli 16, vargu 16. Burri që kishte lindur të ishte mbret, ai që kishte fjalët e jetës së përjetshme. Gjoni kapitulli 6, vargu 68. Ndjesia e besnikërisë dhe privilegjit që ju dha kjo njohje e transformoi gjithë jetën e tyre. Tani kur dhjata e re na thot që Jezu Krishti u ringjall,
Një nga gjërat që nënkupton është që viktima e Kalvarit, nëse mund ta themi kështu, tani është i lirë, që kështu kudo që të jetë, të mund të shijojë të njëjtën marrëdhënie me të, sikurse marrëdhënia që dishepujt kishin me të gjatë jetës së tij toksore. Dallimet e vetme janë që së pari prania e tij me të krishterin është frymërore, jo fizike, dhe kështu është e padukshme për sytë tanë fizik. Së dyti, duke u mbështetur mbi dëshminë e dhjatës së vjetër, i krishteri i njeh që nga fillimi ato të vërteta në lidhje me hyjnin dhe flijimin e Jezusit, të cilat dishepujt e parë i rrokën gradualisht gjatë një periudhe disa vjeçare, dhe së treti, mënyra se si Jezusi na flet ne tani nuk është duke na thënë fjalë të reja, por përkundrazi, duke ja përcjellë ndërgjegjes son fjalët e tij që janë regjistruar në Ungjit, bashkë me pjesën tjetër të dëshmisë biblike për veten e tij. Mirëpo njohja e Jezu Krishtit vazhdon ende të jetë një përjetim po aq i qartë dishepullimi personal, sikurse ishte edhe për të 12-tët kur ai ishte mbi tokë. Jezusi që ecën përmes historisë së Ungjillit, ecën me të krishterët tani, dhe njohja e tij përfshin të shkuarit me të, tani ashtu si atëherë. Delet e mia e dëgjojnë zërin tim, thot Jezusi. Unë i njoh dhe më ndjekin. Gjoni kapitulli 10 vargu 27. Zëri i tij është deklarata e tij. Premtimi i tij është thirrja e tij. Unë jam buka e jetës, dera e deleve, bariu i mirë, ringjallja. Gjoni kapitulli 6 35, 10 vargu 7, 14, kapitulli 11 dhe vargu 25. Kush nuk e nderon birin, nuk nderon atin që e ka dërguar. Në të vërtet po ju them, ai që e dëgjon fjalën time dhe beson atë që më ka dërguar, ka jetë të përjetshme. Gjoni kapitulli 5 vargjet 23 dhe 24. Ejani tek unë, o të gjithë të munduar dhe të rënduar, dhe unë do t'ju çlodh. Merrni mbi vete zgjedhjen time dhe mësoni nga unë, dhe do të gjeni çlodhje. Mateu kapitulli 11 vargjet 28 dhe 29. Zëri i Jezusit dëgjohet kur e pranojmë deklaratën e Jezusit, kur e besojmë premtimin e tij dhe kur i përgjigjemi thirrjes së tij. Nga ky moment në vazhdim, Jezusi njihet si bari, dhe ata që i besojnë atij, ai i njeh si delet e tij. Unë i njoh dhe më ndjekin, dhe unë u jap atyre jetë të përjetshme, dhe nuk do të humbasin as pak për jetë, dhe askush nuk do t'i rrëmbej nga dora ime. Gjoni kapitulli 10, vargjet 27 dhe 28. Ta njohësh Jezusin, do të thotë të shpëtohesh nga Jezusi, tani dhe për jetë, nga mëkati, nga faji dhe nga vdekja. Një çështje personale. Tani duke hedhur një hap pas me qëllim që të rishikojmë se çfarë kemi thënë për kuptimin e fjalisë të njohin ty, të vetmin Perëndi të vërtet dhe Jezu Krishtin që ti ke dërguar, ne mund të theksojmë pikat e mëposhtme. Së pari, njohja e Perëndisë është një çështje personale, sikurse ndodh gjithmonë me shoqërimin e drejtë për drejtë me çdo qenie personale. Njohja e Perëndisë është më shumë se të paturit njohuri për të. Kjo është një çështje në të cilën ke të bësh me të, ndërkohë që ai ta hap veten ty, dhe ai ka të bëjë me ty ndërkohë që të njeh. Të pasurit e njohurisë për të është një parakusht i domosdoshëm për t'i besuar atij. Dhe si do të besojnë tek ai për të cilin nuk kanë dëgjuar? Romakëve kapitulli 10 vargu 14. Mirë po gjërësia e njohurisë son për të nuk është matësi i thellësisë së njohjes son ndaj tij. John Owen dhe John Calvin dinin shumë më tepër teologji se sa John Bunyan ose Billy Bray. Mirë po kush mund ta mohoj faktin që dyshja e dytë e njihte Perëndinë e vet, po aq mirë sa edhe dyshja e parë? Sigurisht të katërt ata ishin jashtëzakonisht të zellshëm për Biblën, gjë e cila vlen shumë më tepër se trajtimi formal teologjik. Nëse faktori vendimtar do të ishte saktësia e ideve, atëherë duket qartë se studiuesit më të përgatitur të Biblës do ta njihnin Perëndinë më mirë se kushdo tjetër. Mirë po, nuk është kështu. Ju mund të keni gjithë idetë e duhura në mendjen tuaj pa i shijuar ndonjëherë në zemrën tuaj realitetet për të cilat flasin ato ide. Dhe një lexues i thjeshtë i Biblës, dikush që dëgjon predikimin, i cili është plot me frymën e shenjtë, do të arrijë një miqësi shumë më të thellë me Perëndinë dhe Shpëtimtarin, sesa një studiues më i përgatitur, i cili kënaqet thjesht me të qenë teologjikisht korrekt. Arsyeja është që i pari do të ballafaqohet me Perëndinë në lidhje me zbatimin praktik të së vërtetës në jetën e tij, kurse i dyti
nuk do ta bëj. Së dyti, njohja e Perëndisë është një çështje përfshirjeje personale, e mendjes, vullnetit dhe ndjenjave. Ndryshe nuk do të jetë fare një marrëdhënie personale. Për ta njohur një person tjetër, duhet i përkushtohemi shoqërisë dhe interesave të tyre, dhe të jeni gati të identifikoheni me shqetësimet e tyre. Pa këtë aspekt, marrëdhënia juaj me atë person mund të jetë vetëm sipërfaqësore dhe pa shije. Provojeni dhe shihni sa i mirë është Zoti, thot psalmisti, Psalmi 34 vargu 8. Të shijosh, siç themi zakonisht, do të thotë të provosh një kafshat, me qëllim që të vlerësosh shijen e saj. Një gatim mund të duket i mirë, dhe kuzhinieri mund të ta rekomandojë fort, mirë po ne nuk e njohim cilësinë e tij reale derisa e shijojmë. Në mënyrë të ngjashme, ne nuk e njohim cilësinë reale të një personi tjetër derisa ta kemi shijuar për jetimin e miqësisë. Nëse mund ta themi kështu, miqtë i komunikojnë shije njëri tjetrit gjithë kohën, duke treguar qëndrimet e tyre ndaj njëri tjetrit. Mendoni për shembull për njerëzit që duhen, dhe ndaj gjithçkaje tjetër e cila u intereson të dyve. Ndërkohë që ata ju hapin kështu zemrën njëri tjetrit me ato që thonë dhe bëjnë, secili shijon cilësinë e tjetrit, si për pikëllim, ashtu edhe për gëzim. Ata e kanë identifikuar veten me interesat e njëri tjetrit, dhe kështu përfshihen personalisht dhe emocionalisht në këtë gjë. Ky është një aspekt thelbësor njohjeje që miqtë e kanë për njëri tjetrin, dhe e njëjta gjë vlen edhe për njohjen e Perëndisë nga i Krishteri, gjë e cila sikurse e kemi parë tashmë, është në vetvete një marrëdhënie mes miqsh. Ana emocionale e njohjes së Perëndisë shpesh nënvlerësohet në kohën tonë, nga frika se mos inkurajojmë një përqendrim sentimental tek vetja. Është e vërtetë që nuk ka asgjë më të paperëndishme se sa feja me veten në qendër, dhe që vazhdimisht është e nevojshme të theksojmë se Perëndia nuk ekziston për rehatin, lumturinë ose kënaqësinë tonë, ose për të na siguruar përjetime fetare. Sikurse këto përjetime të ishin gjërat më interesante dhe më të rëndësishme në jetë. Është gjithashtu e nevojshme që të theksojmë që kushdo që mbi bazën e përjetimeve fetare thot: "Unë e kam njohur atë" dhe nuk mban urdhërimet e tij. Është gënjeshtar dhe e vërteta nuk është në atë. 1 Gjonit, kapitulli 2 vargu 4. Krahasoje me vargu 9, 11, kapitulli 3 vargu 6 dhe 11, kapitulli 4 vargu 20. Mirë po pavarësisht këtyre, nuk duhet të na shpëtoj fakti që njohja e Perëndisë është një marrëdhënie emocionale, sikurse është edhe intelektuale dhe përfshin edhe vullnetin, dhe se nuk mund të jetë një marrëdhënie e thellë mes personave nëse nuk do të ishte e tillë. Besimtari është dhe duhet të jetë emocionalisht i përfshirë në fitoret dhe peripecitë e kauzës së Perëndisë në botë. Ashtu sikurse anëtarët e stafit personal të Sir Winstonit ishin emocionalisht të përfshirë në fitoret dhe humbjet e luftës, besimtarët ngazëllojnë kur Perëndia i tyre nderohet dhe lartësohet, dhe gjithashtu ndjejnë shqetësimin më të thellë kur shohin që Perëndia të përbuzet. Kur Barnaba arriti në Antioki dhe pa hirin e Perëndisë, ai u gëzua. Veprat e Apostujve kapitulli 11 vargu 23. Në kontrast me të, psalmisti shkroi: "Rrëke lotësh zbresin nga sytë e mi, sepse nuk respektohet ligji yt." Psalmi 119-136. Ashtu si psalmisti, të krishterët ndjejnë turp dhe breng kur binden se kanë turpëruar Zotin e tyre. Shi për shembull Psalmin 51 dhe Lukën 22, vargjet 61 dhe 62. Dhe her pas here përjetojnë ngazëllime kënaqësie, ndërkohë që Perëndia u akujton në një mënyrë apo një tjetër lavdinë e dashurisë së përjetshme me të cilën ai i ka dashur. Ngazëlleni me hare të patregueshme dhe të lavdishme. 1 Pjetrit, kapitulli 1 vargu 8. Kjo është ana emocionale dhe përjetuese e miqësisë me Perëndin. Mosnjohja e kësaj tregon që pavarësisht se sa të vërteta mund të jenë mendimet e personit për Perëndin, ai ende nuk e njeh Perëndin për të cilin po mendon. Së treti, njohja e Perëndisë është një çështje hiri. Kjo është një marrëdhënie në të cilën iniciativa është gjithmonë e Perëndisë, sikurse dhe duhet të jetë. Përderisa Perëndia është kaq pafundësisht më lart se ne, dhe ne e kemi humbur krejtësisht çdo të drejtë për favorin e tij për shkak të mëkateve tona. Nuk bëhemi ne miq me Perëndin. Perëndia bëhet mik me ne. Ai na bën që ta njohim atë duke na bërë të njohur dashurinë e tij për ne. Pali e shpreh këtë mendim të përparësisë së hirit në njohjen tonë të Perëndisë kur u shkruan Galatasve,
Kurse tani, mbasi njohët Perëndin, më mirë të them se u njohët prej Perëndis. Galatasve kapitulli 4 vargu 9. Ajo që bëhet e qartë në këtë fjali të shkurtër është ndjesia e apostullit që hiri vjen i pari dhe vazhdon të jetë themelor në shpëtimin e lexuesve të letrës së tij. Njohja e Perëndis nga ana e tyre ishte rezultati i faktit që Perëndia i kishte njohur ata. Ata e njohën atë me anë të besimit, kurse ai i zgjodhi ata i pari me anë të hirit. Fjala njoh, kur përdoret për Perëndin në këtë mënyrë, është një fjalë e hirit sovran, e cila tregon iniciativën e Perëndis në dashuri, zgjedhje, shpengim, thirrje dhe ruajtje. Fakti që Perëndia është plotësisht i vetëdijshëm për ne, na njeh në mënyrë të përsosur, siç e kemi thënë, sigurisht që është pjesë e kuptimit, sikurse bëhet e dukshme edhe nga kontrasti mes njohjes son të papërsosur të Perëndis dhe njohjes së tij të përsosur për ne tek 1 Korintasve kapitulli 13 vargu 12. Mirpo ky nuk është kuptimi kryesor. Kuptimi kryesor del në pasazhe si ky më poshtë. Zoti i tha Mojsiut: "Do ta plotësoj edhe këtë kërkesë, sepse ke gjetur hir para meje dhe të njoh me emër." Eksodi kapitulli 33 vargu 17. Para se unë të formoja në barkun e nënës sate, të kam njohur. Para se ti të dilje nga barku i saj, të kam shenjtëruar. Jeremia kapitulli 1 vargu 5. Unë jam bariu i mirë, dhe i njoh të mijat, dhe njihem nga të mijat, dhe jetën time e jap për delet. Delet e mia e dëgjojnë zërin tim, dhe unë i njoh, dhe nuk do të humbasin as pak për jetë. Gjoni kapitulli 10, vargjet 14 dhe 15, 27 dhe 28. Këtu njohja nga Perëndia i atyre që janë të tij shoqërohet me qëllimin e tij të plot të mëshirës shpëtuese. Kjo është një njohje e cila nënkupton dashuri personale, veprim shpengues, besnikëri, beslidhjeje dhe ruajtje providenciale ndaj atyre të cilët Perëndia i njeh. Me fjalë të tjera, kjo njohje nënkupton shpëtim, tani dhe përjet, siç e kemi vënë në dukje edhe më parë. Të njihesh. Prandaj në fund të fundit, ajo që ka rëndësi absolute nuk është fakti që unë e njoh Perëndin, por fakti edhe më madhështor poshtë këtij, pra fakti që ai më njeh mua. Unë jam i skalitur në pëllëmbët e duarve të tij. Ai më ka përherë në mendje. E gjithë njohja ime ndaj tij varet nga iniciativa e tij e vazhdueshme për të më njohur mua. Unë e njoh atë sepse ai më njohu i pari dhe vazhdon të më njoh. Ai më njeh si mik, si dikush që më do, dhe syri i tij nuk largohet prej meje as edhe një çast të vetëm, dhe vëmendja e tij nuk shpërqendrohet larg meje, prandaj nuk ka as edhe një çast në të cilin kujdesi i tij të dobësohet. Kjo është një njohje e mahnitshme. Ekziston një ngushëllim i patregueshëm, një lloj ngushëllimi që të mbush plot energji, le ta themi hapur, një ngushëllim që nuk dobëson. Në të diturit që Perëndia vazhdimisht më njeh në dashuri dhe e mban syrin e tij mbi mua për të mirën time. Ka një lehtësim të jashtëzakonshëm në të diturit që dashuria e tij për mua është tërësisht realiste dhe në çdo çast bazohet në njohjen e mëparshme të aspekteve të mia më të këqija. Prandaj, nuk ka asnjë zbulim që mund ta bëj atë që të zhgënjehet tani me mua. Ashtu siç unë zhgënjehem shpesh me veten time dhe kështu t'ia shuaj atij vendosmërinë për të më bekuar. Sigurisht që kjo më jep një arsye të fortë për të qenë i përulur, kur mendoj që ai i sheh të gjitha gjërat e shtrëmbëruara në mua, të cilat njerëzit rreth meje nuk mund t'i shohin, dhe sa i gëzuar që jam për këtë. Që ai sheh më tepër prishje brenda meje nga sa shoh unë, gjë e cila me sinqeritet më mjafton. Megjithatë, ekziston gjithashtu një nxitje po aq e fortë për ta adhuruar dhe për ta dashur Perëndin kur mendoj që për një arsye të pakonceptueshme, ai do që të më ketë mikun e tij, që dëshiron të jetë miku im dhe që e ka dhënë birin e tij të vdes për mua për ta përmbushur këtë qëllim. Këto mendime nuk mund t'i shtjellojmë dot këtu, por thjesht përmendja e tyre mjafton për të na treguar se sa kuptim plot është fakti që të dim jo thjesht që ne e njohim Perëndin, por që ai na njeh ne.